Liçvënësit pritet që këtë javë të mblidhen në tri seanca plenare. Kjo u bë ditur nga deputeti i lëvizjes vetëvendosje Armand Muja. Ai kritikoi partitë opozitare për mosvotimin e marrëveshjeve ndërkombëtare. Linja hekurëzore 10, pra hekurëza midis Kosovës së Mitrovicës, e dyta është ngroja solare e Prishtinës, edhe e treta që është rëndësishme rrjeti energjetik apo financimi i qeverisë gjermane për Kost, që në këtë rast është në linja të transmisionit 110-220. Këtu s'kemi asgjë politike. Mujës ju përgjith shefi i grupit parlamentar të PDK-s Abelard Tahiri, i cili tha se nuk do të votojnë asnjë marrëveshje ndërkombëtare, derisa bëri të ditur se PDK do të propozojë një draft rezolut për policinë e Kosovës. Do të kërkojmë që Parlamenti i Kosovës të marrë një agjendë specifike në raport me policinë e Kosovës. Kjo nënkupton që të përmbushen tri pika jashtëzakonisht të rëndësishme, të cilat lidhen edhe me funksionalitetin e policisë, por në anën tjetër edhe me efikasitetin. Ndërkaq, AAK thot se ka mbledhur 40 nënshkrime për seancë të jashtëzakonshme, ku do të kërkojnë ngritjen e koeficientit të pagave, i cili prek edhe policinë. Do të kërkojmë rritjen e koeficientit nga 105 në 129 euro. Të parë që do të preken, respektivisht, do të ndikon në rritjen e pagave, janë policët e Kosovës. Tahiri po ashtu ka njoftuar se të martën AAK do të zhvilloj debat me ekspertë të sigurisë lidhur me sulmin në veri.